un më shumë e du periudhën e verës, detin. Mirë po, ende nuk kam pas mundësi që të shkojnë në pushime për shkak të agjendës dhe takimeve, po shpresoj që kap mesi i gushtit do të gjej një javë që të shkojmë me familjen në pushime. Cili është vendi që vizitoni më shpesh, a kini një vend që të pëlqen shumë? Shqipëria, gjithmonë në Shqipëri. Shqipëria është vendi i preferuar. Ma e falim duket. Po shpresoj që në Shqipëri, në jug, dhe e thash, ka mesi, fundi gushtit, besoj që do të shkojmë. Po jo, a keni qenë? Po jo, ti ku ka rrezit pak? Jo, se më rrezit, vëllaj më rrezit në gërmijën, po se më kanë deti heq jo. Po më nej, verën e du, detin jo, qa qa shumë, se merë mallin me shku kërë, në gërmi dalë, ma shumë mallin e du, ma shumë, në gërmi dalë, e që 4-5 herë një, të të më rrezit, se jo në deti. Okej, super. Po ka më shku, prapë se prapë duhet më shku. Përdore na i krem. Që mos... Po, që më fëtyrë që më rëzit. Po, te e për mirë, shumë i kujdes. E, po, bra. Besim, apo ki ko, apo Facebook je. Ko pas ko, mi ba një dy shkputje, ka 3-4 dit. Më pëlqen shumë vera, deti normalisht. Me mujt me gjithë ko deti ku ka kështu ma pak njerëz. Kom provu vitin e kalu me shku krejt në fund sezonës. Mene që ishë koha ideale për mu. Po këtë është një vatë atmosferë, mi ikë njerëzve nuk e di qka. E pse kështu ti, s'po e do një që... Apo pengoj mërgjimtarë që ka hanorë? Jo, absolutisht. Ta shkala apo pengon ajo? Pengon Kolona. Kolona. Se aja bëhet për kjerëve. Ndërsa mërgjimtarët janë tepër të misë ardhën, edhe janë një farloj infuzionin në këtë aspektet për qytarët e Kosovës dhe për Kosovën, normalisht. E përmende Kolonën, apo ju bjen shumë medal me kere dhe apo bojnë nërvëse për një me është shumë Kolonën. A jeni tipa që e runi qëtësin në vëzitja, apo jo, si shdo shqiptarë në doke? Me që jem këtu në studio, po besoj kretë jem tipa që e runi qëtësin në Kolonë. Po, bojnë nërvëse, Kolonën është telashe shumë e madhe. Dhe thonë, këto ditë e funit s'ka pas Kolonën, po ka pas një farloj parkingo masiv i madhe, ku me, me orë, me minuta, me kod gjatë, kemi jetë në Kolonë, në më thonë, ku s'ka levizë, ku gjo, është tepe frustruse. Për një lagjë, një lagjë. Ngushtimi, po besoj, për krejtë është telefonin që i kime veti, scroll gjatë Kolonës, për ata që i mërzit Kolona, veç le te imaginojnë vetën pa telefon në Kolona, dhe e din sa problemat. Mu shumë bjenë shumë se shoferi, zakonisht, a i merët në to e... Po në zakonisht për masë, po jam. Për shoferi apo po të nevoza? A, nuk e di se shëtë. Jo, e gara për fejtë. Dhe gjusë të beshë dhe nuk për ngojnë për gjua. Allo, në mund bjen shpesh, po për në me e hupi kontrolën shumë shpejt në komunikacion, po ja ko morë dorën Prishtinës, që ta shë di sa ka mira që mësë me pritë këllu. A të ndodhë me shojt në komunikacion? Po ndodhë me shojt. Jo me shajt dikën tjetër, po ndodhë me shajt kështu... Situatë, në general, që jo, kështu kërkanë, së të përnoj se shajt. Ariana, vosh nërvës të iqë në trafika jo, ma si him ti mua vetëm. Shoferi edhe soj. A, shofer. Jo, preferoj gjithë vëzës vest, nuk kam shofer. Në këtë javë më karoha me shku në Skënderaj dy heresha, në Pej, edhe sot isha në Gjakov. Me të vërtit komunikacioni është diqka që nuk mund të marsh me mend.